Si të ushqehemi në Ramazan, disa këshilla gatimi për syfyr dhe iftar. Ndryshimi i zakoneve të ushqyerjes në muajin e Ramazanit mund të shkaktojë edhe probleme shëndetësore. Koha e gjatë e agjerimit dhe një ushqyerje e gabuar shkakton ngadalësimin e metabolizmit, çrregullimin e nivelit të sheqerit në gjak, lodhje, nervozizëm, dhimbje koke dhe probleme në tretjen e ushqimit. Çfarë duhet pasur kujdes për një muaj të shëndetshëm Ramazani? Le të ngrihemi me dëmos në syfyr sepse koha e agjerimit është e gjatë. Nëse në syfyr do të konsumojmë ushqime të pasura me karbohidrate, do të kalojmë ditën më energjik, mund të konsumojmë bukë me djath, ullinj, vezë dhe qumësht ose pilaf me kos. Konsumimi i sallatës ndikon në funksionimin e rregullt të sistemit tretës dhe ju mban të ngopur. Mundohuni të qëndroni larg gjërave të skuqura dhe produkteve me yndyr. Në iftar le ta prishim agjerimin me ujë dhe më pas një supë e ftohtë ose e ngrohtë me një fetë buke. Nëse mundeni bëni një pushim për 20 minutash pas supës dhe më pas vazhdoni me gjellën me zarzavate apo me mish. Gjellën mund ta shoqërojmë me shumë pak pilaf ose makarona sipas dëshirës. Pasi kemi ngrënë ëmbëlsirën dhe frutat, le të përpiqemi t'i konsumojmë pas një 5-2 orash. Për të plotësuar nevojën e trupit për protein në iftar, konsumoni mish, mish pule, peshk apo nga grupi i bishtajoreve. Shoqërojini me një sallat ose zarzavate, në këtë mënyrë do të parandaloni problemet e tretjes, do të ekuilibroni sheqerin në gjak. Mos harroni kosi dhe dhalla janë nga produktet e pazvendësueshme. Është shumë e rëndësishme rritja e numrit të vakteve për të mos përjetuar probleme metabolike. Për këtë arsye mundohuni të konsumoni edhe një vakt pas iftarit. Në Ramazan duhet të konsumojmë më shumë lëngje. Konsumimin e 2-2.5 litra ujë nuk duhet ta lëmë vetëm gjatë ushqimit, por edhe në mes vakteve. Kafen tuaj lëreni gjysmë ore pas iftarit, është më e shëndetshme. Ndërsa në syfyr mund të pini çaj rabimor. Në vend të pijeve acidike mund të konsumoni dhall, limonadë, çaj me akull. Ramazani është edhe periudha ku njerëzit shëndoshen më shumë për shkak të ushqyerjes së gabuar dhe çekuilibrimit të sheqerit në gjak. Le të qëndrojmë larg ushqimeve me yndyrë, sheqer, brumërave dhe të konsumojmë ëmbëlsira të lehta me qumësht ose fruta. Të qëndrojmë larg ushqimeve të skuqura dhe të konsumojmë ushqime me pak krip. Tregoni kujdes të konsumoni sallatë dhe zarzavate në syfyr dhe iftar, në mes dy vakteve konsumoni kos me fruta. Konsumoni bukë gruri ose me drithëra dhe përpiquni të ecni një orë pas iftarit.